Aktori mirënjohur kosovar Çun Lajçi përmes një reagimi të gjatë dhe të ngarkuar me simbolikë historike e emocionale i del në mbrojtje Albin Kurtit, duke e cilësuar si padrejtësi dhe mohim identiteti, etiketimin e tij si malazez nga opozita në Kosovë. Lajçi rikujton se Katërkolli, fshati ku ka origjinën kryeministri i Kosovës, ashtu si Ulqini, Tivari, Tuzi e Trieshi, janë troje shqiptare të ndara padrejtësisht nga fuqitë e mëdha, por kur të shkëputura nga gjua, kujtesa dhe shpirti shqiptar. Sipas tij askush s'ka të drejtë mohoj rrënjët atyre që në forma të ndryshme i kanë shërbyer kombit. Në krahasimin mes figurave historike të malësisë dhe rolit politik të sotëm, Çun Lajçi thekson se siç det Gjon Luli e mbrojti malësinë e Tuzit, ashtu dhe Albin Kurti e ka mbrojtur veriun e Kosovës, secili me mjetet e kohës së vet, pushk, fjalë, durime, këmbgulje. Reagimi mbyllet me një mesazh bashkimi dhe urimi në ditën e Krishtlindjes, duke theksuar se Shqipëria është dhe do të mbetet kudo ku flitet shqip dhe ruhet kujtesa e maleve. Pse djalin e Katërkollit e thërrisni malazez? Po, edhe unë jam nipi Martinajve e Martinajt, njësoj si Katërkolli, si Ulqini e Tivari, Tuzi e Trieshi, janë troje tona, që fuqitë e mëdhaja ja dhanë malit të zi me kullot, por kur s'mujtën me ja ndrua edhe shpirtin, por në asnjë kos me quajtën malazez edhe pse për 50 vjet, sëreshta së shkruhemi për Bali Demën e Ali Pashën, për Jakub Ferrin e Esad Mekulin, për Çun Mullën e Det Gjon Lulin, sa herë kam kënue për Marash Ucin e Bite Calit, sa herë më ka ardhur në ëndër Mar Lula e Marash Pali i Shalës, jam çuar me i marr ngryk, jo për trimnin, por për gjuhën që ma ruajtën, për kangën që ma lanë penin e lahutës. Tring Smajlit i kam çu selam, ruaj xhubletën që ka me ardita që bota ka me thanë, Tringi vezaj e veshje ne do të ruajmë në kancelarit tona sa tjeta. Sot ja ruajnë Marashit lahutën, sot ja ruajnë Tringës xhubletën, e ne krenohemi për trimat e kufinit dhe me gratë që rritën Marash Pala e Marash Lula. Sa herë më ka ardhur në ëndër Prek Cali, jam quen majt gishtave me marr ngryk, jam hip në thep guri me ja pudh grykën e pushkës për kufit që i ruajti, për gurët që i nguli me gjakun e damarve. E kur, po kur s'ju kam thënë malazez, se kur s'ka kjen vranina e Shasi, Trabojini e Deqiqi, toke huaj për Shqipen, prandaj më thoni ju që urreni vetveten, që si doni troje që flasin gegnisht, mjaltin e Shqipes e kujtesën e maleve, pse vllaun tuaj Albinin, djalin e Katërkollit e thërrisni malazez, po ç'na qen nga atëherë Det Gjon Luli, ai e ruajti malësinë e Tuzit, Albini e ruajti veriun e Kosovës, secili e bani luftën në mënyrën e vet, me pushk, me fjalë, me durima, me këmbgulje. Sot janë Krishtlindjet, sot i uroj Albinin e Dedën, Tuzin e Vermoshin, kjo flivdue Jezu Krishti, se Shqipnia kjen e Shqipni ka me kjen, në tana anët e në tana kohët.